Let's go, let's go, let's go, chupilica, chaca la cama, de tabrapa, loca, loca, A dhe këtu keni mundësi me fitu super diamondët. Qa vinë me bo vetëm dëni me menet aktiv, me bo subscribe, me bo koment ati poshtë. Si përshamu këtë djali ka fitu një super mega mega lux lolin. Po gjithashtu adhe ki Geralti ka fitu një super mega lux dhërat. Edhe shumë tjerë që kanë fitu, po nuk muj krejt me gjithë. Kështu që më thërone, bëj një like, rëni aktiv në videot e mija. Edhe këtu është si YouTube work. Kështu që GG, let's go! Hej shok dhe shoqe, qa mund si galut, mirë se ardhët me një video 3. Unë jam Sege, sët Jemi të bosper. No, Free Fire, ka dojnë një inkubator që është vishë mega mega lux. Kështu që nëse jeni tri në kanalin tem, mos haroni me bu subscribe kanalin tem. Se jemi shumë afër për 50.000 subscribers. Edhe ditën e shtune kemi 20 fitus nga 200 diamante top up live të shtunën në ora 2. Kësë smet pizotet live të shtunën në ora 2, 20 fitus nga 200 diamante të pap, për arsye që do i bojmi 50.000 subscribers, bro. Kështu që let's go, mos haron njerës me bo like, boj like, boj like, let's go, mute lokin, eksplodo, kejt asire theje telefon, kejt, mësë më nërvaza njerës, pasha familje, nëse nuk i bojm që këtë video për një minut, 100 like, ku gja iski me bo, hiq. Ku qa s'kemi bo? Let's go njerës! Kom shumë emocione. Ka dal inkubatori, kushtën këgja shumë strejnët, për arsye që s'kom bo të popëne. Kështu që e kemi rëzik njerës, e kemi një T, e kemi një V, në U, një U, edhe një V. Të më thënë T, U, V. V, U, T, V, T, U. Oke, të më thënë që janë vishët në orën e djallës që shifni. Janë tepër vishët, mega mega lux. Ju të regojë si gjdukën. Kjo është vishëja. Kjo, ose kjo, muaj mas shumë dhe që për më bëqen është që kjo, tepër mega lux, si do mos kjo që është mega mega lux, do shkoj qash fitness t'i ngreni 100 kila. Për posë kësoj kemi këtë vishet që Sigi nuk e ka këta 7.3.21, do më do nga më gojnë 3 gjuri. E edhe kjo është vishet njështë që Sigi do më murë pa tjetër. Edhe kjo është shumë e mirë. A jo shumë është e mirë, po adhe kjo është tepër mirë. Amo kryesore një ashtë që do marëm është qëke kështu që na kemi mu mëdu me një arzi diamantët me marë këtok. E dini që arzën kogja shumë diamante, arzën tepër shumë diamante, po do e provojmë fatin tonë, 5 spina, 240 diamante a jetin. Do më tonë këtë video do e arzëm dikun 10.000 diamante. I shala kemi fata zët, shala ashtë fatit e jonë, pasi që nuk du një ashtë më bo nervës. Nuk kom qef më bo nervës. Se këtë bua në nervës, pa shah, fa, mëllëna. Njerës, pëjdu, sinqerisht, falimderit shumë për komendit juve pozitive, rastrik dhe tanëve. Seriozisht, si dhe mos këto videot që jëmë ka i postoj me internet kove, përko shumë support. Në video në fundit të Free Fire, ja kam dërgun në mëndon njërni që ka fitu e 200 diamante të pap. Kështu që vazhdani, komentani, nështë ta keni edhe ju shansë me fitu. Kështu që respekt e tanëve, ala, let's go. Oke, spini parë për 5 spinat, ishte kanë 10 spinat, 240, e hajke pa zonë me që ka shumë problem. Kështu që arebe, bismillah, let's go. Leda testojmë fatin tonë të parë, do më donë që atje nalë, do më mi posë 10.000 diamante. Ma pak, ma shumë jo, ma pak jo. Oke, spini parë, do më donë, nuk në karo. Kur gjo heq, fatkesit shreni të po, shumë edhe. Shkojmë në spinin e dytë, let's go, ishala zët. Mas! No, nuk është ka edhe në heq. Let's go, are, ajde, ma shpejt, kimi nevoj, let's go. Mas, për faket të robur. Qa që zorë bingë të sene, what the fuck? Okej, let's go në spinin e tret njerë, spinin e tret është. Dhe që është gati 1000 diamante në kanë shkue. Oh my god bro, më doku që dhe arzoj këtë diamante dhe s'ko me fitu sa në që. S'ka ka njerë se mujnë qëtër i morën prap diamante, po. Po më vjeni në atja vla, mos me morë një fisha, sirës është. Po nalu që ati dhe i fësha racën ha. Po nalu bur, mos ja qirët. Aaaa, o një gjyri nara, okej, nice. Adëpse nuk nga vijë gjurë se kemi nga me co po vlo, kom i që këtë gjurë? Mabe burë, mabe më sja fut këtë. Amanit kam që dhe një. Ma mos, shka që ati poshtë, oti! Kam, lyti këtë.
Let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on. Nalu brecate me amonit kombe nalu. Mosonal qa tje poshta vla. Aaaa, mshkoj ka nerva bur. Let's go, let's go. 2000 diamante, asni fa dhe i qtash. Ok, guri dyt. Oh my god, njerës. Oh my god, më doko që doj arse ke diamante dhe s'ko me fitu sa neq. Po mo që to i dhiv shalojnë e nonës. Free Fire t'kejt bing bing. Po mo be burë ma s'ja fut këpor dhe s'ka të burë që ta një shkrojnë be. Në një roke barem. Zdo diamante ka jam e me morda me galoksi be. Oh my god bro, oh my god. Naaaaa. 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 Amanit kam. Mas, nikurim nuk do mena lomë burë, kur s'm ka ndollë që kështë të bash. Extreme rare bro. Aaaaaa! Ti tam me skejta bur. Ha! Oooo! Naroni u! Cile është u ja? Na me më sja shërëp. Oooo! Naroni që ka të jetër! Naroni ta! Let's go! Të jetë qashtë? Oh my god, yes! Yes! Të bujmë qështu njërë se nuk ko gjarët. Një guri? Okej? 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 Oh, yes! Let's go! Veç po kësa i bu në uja? Oh my god, di uja, let's go. Niks, një të, veç nga vinë marsham, marsham. Come on it! Yes! Yes, një uja! Një vëm! U qif sharëp! U! Ik ma atje! Ik ma atje! Veç të vedhe, veç të janë avinërës. Come on, come on, come on. Come on, come on, amonit këmë, let's go. Let's go! Let's go! Okej, tre uja e bona. Në avinërës edhe dy tëja. Gjithë qysh njërës dy tëja në avinë, let's go. Let's go, let's go, let's go! O qif shajrep që am vinë kjo vla. A, mdoku që mujta me ndruhe. It's fuck. Ja. No. Nuk ban dohet. Okej. Nuk ban e vur. Let's go, let's go, let's go. Tja! Let's go! Oh shit, dite ja, oh my god, e se nga rami nga morit, kom! Veqe me ja, veqe me një të obur, pash, familën! Let's go, let's go, let's go! Ha, i dhiv sharratësen! I dhiv sharratësen edhe veç edhe dy në avion një asin i kësi. Let's go, please, please! Maaaas! Maaaas! Që në avion aja kemi ata? Yes! No! No! No, dude, what the fuck? Challenge me, bro. Give me a boss, beer, then I'm gonna challenge me, bro. Yes, please, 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 please. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Chupilika, chakalakama, de tamrapa, loka, loka, tamrapa.
oh oh, loca loca, this is from Albania. Oh, let's go. Ok, jas, na vyn edhe ne vë gjithë qysh. Please ne vë! Mas! Shara. Ja! I dhiv sharacën o burr. 69 diamante pi 20000. Oh! Holy cow. Mamma mia. Oh my goodness. Oh my god. Oh my god. Njas. nuk kam fjall. Nuk kam fjall se deshta me morë dhe atë shket. Nuk kam fjall. Oh my god, qa veqe. Shkut veqe në tjetër. Cila mora dhe veqin e re? Oh, shit që bona. Oh my god, që me zhesh veqin e re? Ma që? A o që mujna me bo k... E që pak, dilbe këtu, vi këtu a? E shak. Oke. Uff. Nuk kemi zhjitha njarës. Fuck bro, I hate this game njarës, a vrej këtë loj o burr. Fuck. Fuck, a vrej këtë loj. A vrej, e u rej këtë loj o njarës, e fucking a vrej. Fuck bro. Da shuf me ket vishin qatër që e morëm. E ka në bugur. 20.000 diamanta njërës për lesh. Nizet mi diamanta për lesh bëma. Cila është bëtash kjo që e mora vur. Qushke be qa vishë e pat. Që kja? A, qësë du t'je saj nërës. O, zot, ka kjo vjesha vla se të dika.
Ore qa vishe ke kjo vlo qa e fitova burr, sun pe gjej. Oh my god bro, holy fuck. E mora vishe sun pe gjej ati ku e ka... Ok, kapuqe, kapuqe njerës. Ok, kapuqe, kapuqe e njerës. Ta që për mes kapuqe të gjej. Sa kapuqe i pasna, koja nanon. Që si njërë është njerës. Oh my god, ku a ki fucking kapele burë. Se është kjo. Okay. Njerës, shpresoj që i ka pëlqyer kjo video, nëse i ka pëlqyer mos harroni me bë like, me bë subscribe, edhe RIP 20,000 diamante. Autre mir, peace.